Në vim të operacioneve policore, por goditje në veprimtarisë kriminale në fushën e falsifikimit të dokumentave, Drejtoria për Krimet Ekonomike e Financiare në Departamentin e Policisë Kriminale në Policinë e Shtetit, si rezultat i hetimeve 6-mujore, realizoi dhe finalizoi në bashkëpunim me Drejtorinë e Forcës së Posaçme Operacionale dhe Drejtorinë e Policisë së Qarkut Durrës operacionin policor të koduar mbi kalimi, në kuadër të së cilit u bë arrestimi me vendim të gjykatës Durrës i shtetasve me inicialet IŠ 62 vjeç, lindur dhe banues në Fier, GA 36 vjeç, lindur dhe banues në Plepa Durrës, si dhe shtetasi me inicialet MZ 43 vjeç, ish jurist në zyrat e kadastrës Durrës. Gjithashtu, u bë ekzekutimi i masës së arrestit, arrest shtëpie për shtetasit me inicialet RH. Shtetasit e lartë përmendur në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë aplikuar dhe regjistruar me dokumente të falsifikuara në hipotekën e Durrësit një pasuri të paluajtshme prej 2000 metra katror trual dhe mbi 550 metra ndërtesë në zonën bregdetare në fshatin Vrinj të njësisë administrative Rashbull në Durrës. Pasuria është regjistruar në kadastrë me dokumenta të falsifikuara në emër të shtetasit me inicialet EA dhe RH. Për regjistrimin e këtyre pasurive në zonën bregdetare të Durrësit janë hartuar me Photoshop, përdorur dhe depozituar dokumenta të falsifikuara të lejes së legalizimit për objekti me një sipërfaqe prej 550 metra katror dhe sipërfaqe truali 2000 metra katror. Arrestimi i këtyre personave u bë për veprën penale, falsifikimi dokumentave dhe mashtrim të kryera në bashkëpunim, tha zyrtarisht policia e qarkut Durrës.